del njoni në pazar para bajramit vogël. Do me thonë kurban bajramit. Dhe dhe veç ja kishin pas nisht me shqip kurbana. E blenë një, galëm, matë mirin. E merë, ja lidhë për brina me një farë konopi, hypën i kerë me kuaj, edhe nisët për të shpia. Dhe lëgoja vetë i thotë, ti njeri? Ha, e shka ki ble këtë dash? Thotë, për kurban, po largë është bajrami, ku kena melona? Po që pelom që aty të hamaj? Po aji dashi, kurrin vetëm, tonë në dhe më ke be. Dhe ju vjen që tu e kap dashin e të një mik i veti e kish pas dhe një thot u o zeq, hajde thot bërën e ku mbleset dash për kurban, për bajram po bajrami large sporin vet a ban me milion dhe me dhan tua thot po mërë po se jën të nërzy dhat u o jo mi nërzy thot po me mamaj dhe sa djen vakti për me prej për kurban ani thot li edhe lan këthe të shpia. Kur o afru bajrami, kurban bajrami, ky shkon një ditë për para me morë dashin adi dhe me prej për me bo kurban. Se pa kurban e kishë pas bli. Dhe morën abdese po falin e tu fal, tu ronë sejsh dhe ku qohen me dhonë selam, selam aleikim, selam aleikim, tëtë. E, tëtë, dashin, shka o konë, tëtë, bish më se më zhjetë. Pra më ka ra, unë ku, në bëllyk, edhe e ka hongër, dashin tënë se e ka po të galim. Që, a bashkë të galimin e pas ka hongër, bashkë dashin të ma, ku valoj, po më se më zhjetë. Jo, bë thë s'po mërzita për dash, po po mërzita për që ato deshte tu, si sa kanë hje këtu më shef, pe ju i këtë, dhe se ka gjithë dashin temë.